mos ta filloj fare dhe mbi të gjitha, mbi të gjitha. Është mirë që të konsultohen me mjekun endokrinolog përpara sepse ka disa ekzaminime që duhen kryer. Janë disa raste se mundesh të cilët janë të kundër indikuar ky grup medikamentesh, sepse nuk është vetëm Ozempiku. Ozempiku ka marr hovin më të madh, por ka edhe shumë medikamente që janë brenda të njëjtës klasë, që quhen GLP-1-shit, kanë një medikament, kanë një mënyrë veprimi pothuajse të gjithë të përafërt me njëri tjetrin. Që zëvendësojnë Ozempikun, thoni ju, janë më pak të dëmshëm apo kanë më pak efekte anësore këto medikamente? Ore indikacionet dhe kundërindikacionet janë të njëjta për të gjithë klasën. Ozempiku, në ndryshim nga një pjesë e madhe, përdoret një herë në javë. Një pjesë e mirë e medikamenteve duhet përdorur një herë në ditë ose 2-3 herë në ditë në disa raste. Sot ka dhe medikamente të tjerë të ngjashëm me Ozempiku, të cilët mund të përdoren një herë në javë, është duke u punuar që të ketë medikamente. Doktor, edhe një pyetje lidhur me Ozempikun. Kushdo mund ta blejë Ozempikun në një farmaci? Pa një rekomandim nga mjeku? Jo, në dijenin time jo. Në farmaci nuk mund ta blesh pa recet nga mjeku. Dhe duhet të jetë e përcaktuar për çfarë arsye ti e merr. Dhe ja u tha, sërish, rekomandimi është për trajtimin e pacientëve me diabet dhe obezitet dhe të atyre me prediabet, pra që kanë shpegullime të metabolizmit të glucidëve, pra nuk janë në kushtet e diabetit, por ka filluar që të jetë glicemia e esën 210 ose glicemia qasin 220, të shoqëruar me obezitet të gradës 2 ose të gradës 3, pra kur BMI-a është mbi 30 ose 35.